I'm sorry, thank you very much, America. Thank you, Italia. Thank you, Germania. I'm sorry, I am Albanian, Kosovar. Thank you very much. Jeni në fshatin Trubovec këtu, ofër Katunit, Nabërgjan, Trestenik, Budisat. Se keni mundësi, u lazni shqiptar, me një muqëti, muslimani, që u e katalika shqiptar, jem të zotin njaj. Se muni më mdimu me da të hola këti zotnisi, a dorzani, këmi bjam Budisat. Pse të më të mdimu? Jam fshatar, kam një djallit tim, nuk në dëgjën mirë me vesh, kam nevojë dhënë, më kanë rejë shkit, jam i rejëm, ju më kanë luft, ju pëdini që kanë luft, në Kosovë, e dini krejt, I'm sorry, unë e folë edhe anglisht, edhe gjermanisht, edhe italian që që shdojni për shqiptarja pjetën, jep batonin, shqiptari, rënofshë shqiptar të mikuini. Muajtë se janë të muajtë palidhe në hakë, na jemë mushtarë vetë, kemë luftu, ju dini që fa luftu konë, drenitë, anej, keni po vetë fa të mire, konë Kosovë. Se qëtë ju të gjithë pisë njëtë, pitë mirë i të ketë që u konë këtu në Kosovë, e prej tëni, në kanë imu në ndërkumëtartë Amerika, Italia, Gjermania, Franca, krej shtetët e Balkonit, Kosovës në kanë dimu. Po faliminderit, apet i faliminderoj. I'm sorry, thank you very much, Amerika. Thank you, Italia. Thank you, Germania. I'm sorry, I am Albanian, Kosovar. Thank you very much.